Edirama është armik i qenjës suj, është plaçkipsi më i madh në historinë e vendit, është armik i miqve tanë në Shtetet Bashkuara dhe në Europë. Në rast se u kujtohet vite më parë, flakët e Sileck, flamurin amerikan. Një vit më parë, zhdukur nga faqja e dheut në Shqipëri, flamurin e NATO-s, Aleancës Atlantikut Veriut, e cila përbën sot Aleancën më kryesore të paqes dhe sigurisë në botë. Cili është qëllimi i këtij revolucioni? Qëllimi i këtij revolucioni është përmbysje monizmit të bazuar në krimin, në drogën, në vjedhje dhe plaçkitin e shqiptarve. Kur në histori një njeri nuk ka vjedhë këtë kombë si të ka vjedhë e dirama me organizatet ti kriminale. Në një kohë që ju për cilë një fëmit jashtë për kafshatën e gojës, kryeministri Shpirt Ligë i pa shpirt dhe shpirt kazëm vendos prapa kësaj ndërtese vazon 4 milion euro. Të mjaftuash me kjo për të ble ilaçet një muaj të gjithë pensionistët shqiptarë. Në një kohë kur ju gëzimet familjare, dasmat, ditëlindjet, festat tjera, mezi i gëzonin se nuk keni para. Ky krim minister shetit me avionin e ti në dispozicion, me dhumb gjumi, drekon dhe darkon, me 10.000 euro, shpenzon me fluturime 22 milion euro. Jemi sot këtu në vazhdim të angazhimit ton të pafyeshëm për të arzuar të regjim me protesta, me zgjedhje. Një regjimi të merruar nga vota e lirë, një i marë i të merruar nga fjala e lirë, i të merruar nga firmat që ka hedhur fëp e fëp për të plaçkitur miliarda euro. Jemi këtu sepse është tronditur në themel siguria juridike, parim themelor i kushtetutës sonë. Jemi këtu se këti të marri nuk i mjafton që uzurpoj Partinë Socialiste, që e zhndëroi në një bandë plaçkitse me deputet të cilët janë vetëm kartona dhe nuk kanë asnjë bindje politike, nuk kanë asnjë kujtes përsa i takon të kaluarës, nuk kanë asnjë shqetësim përsa i takon të ardhmes së këtij vendi, e sidomos edhe të vetë fëmijëve të tyre. Dhe tani kërkon të marri edhe vulën e Partisë Demokratike. Ky njeri me probleme të mëdha mendore, karakteriale, politike, po sot është në panikun e presioneve nga më mafioze që ushtrohen, nga gjithë ata mbështetjen e cilve kërkoj për të kapur shtetin